Ju vot për Ilir Metën. Kjo ishte porosia e kryesocialistit Edi Rama për demokratët nga Malësia e Madhe, aty ku ndal në turin e takimeve elektorale. Do qohen mjes dhe shkojnë votojnë aty për Like Floririn. Se atë kanë, bashk fitojmë Like Floririn. Dhe ja besoni Likes Malësia e Madhe. Bashkitë opozitës pas kreut Parti Socialiste nuk i do për të përmirësuar jetën e qytetarve, por për t'i përdorur si kështjell në betejën me qeverinë ndërkombëtarët. I kërkojnë shqiptarve të bashkohen për t'i bërë kashillëk shtetet bashkuara. E kuptoni se çfarë skandali madh dhe çfarë tradhie madhe është kjo për të gjithë ata që besuan. Nuk zgjidhen ata për të zgjidhur problemet e juaja. Nuk zgjidhen për këtë punë. Janë gati që bashkinë ta kthejnë i kështjell për të bërë luftë me qeverinë dhe me Tiranën. Për këtë i dun. Zgjodhi që peshën kryesore t'i lëvë bilancit të investimeve, duke hequr një paralele me Shkodrën, e vetmja bashki që drejtohet nga opozita. Kush vinte dje për bujtin në Malësinë e Madhe? Tu s'kishte rrugë për t'ardhë. Këtu natën nuk dje a ishe në qytet, apo ishe në pyllë se s'kishte drita. Rrugë. Për çfarë arsye Malësia e Madhe duhet ndroj drejtim? Mund kujtohet këtu, kazanët, me plera, që nuk dukeshin kazanët se i këshin mbulu plerat. Ato lloj kazani të mbulu me plera sot e gjen vetëm Shkodër. Mirë po, ai fiksim dhe ai tifozlik paguhet pastaj me shërbimet që merë. Ja vlen të rish 4 vjetë me kazanin që e kanë mbulu plerat para shpis, ndërkohë që në gjithë bashkitë e tjera kjo nuk është për problem, sepse ti jetë tifoz. Nga Malësia e Madhe, Rama foli edhe për synimin e rritjes së pagës mesatare në vend në 900 euro.